Në fakt edhe për mua ishte e pabesueshme, pasi në fillim nuk e dija që asë, dhe më thanë se i kam shënu këto golla për këtë çmim, nuk e dija fare. Ti ke lujt, normalisht ke bërë. Po, është e vërtet. Por, normal, si do arritje tjetër, normal që më gëzon. Por, ajo që më gëzon më shumë është se tu nuk është vetëm merite imja. Janë shumë vite punë në mrena, ka shumë njerës që më kam bështet, gjithë kohës, ku mund të përmend si drejtusat e ekipit të Vllaznis, stafin teknik, si dhe gjithë shoqit e ekipit që pa ndihmën edhe mbështetjen e tyre, unë s'do të shënoja gjithë gola. 84 gola. 84 gola për një vit. Po. Për një vit. Shumë. Janë shumë, është e vërtetë që janë shumë, po gjithsesi mund të them që viti 2018 ka qenë shumë i suksesshëm për mua. Pasi edhe me ekipin jam fituese e kupës dhe kampionatit, si dhe golashënuesja më e mirë me 70 gola, si dhe lojtarja më e mirë vitit 2018 më e mirë vitit 2018. Po, Cristiano Ronaldo sa gola bën në një vit? Nuk e di, por besoj se ja kam kaluar duket. Prandaj do të thosë, se marr vesh nga futbolli, po ja ke kaluar, wow. Ndërkohë është idhull, po themi, të pëlqen nga në këtë dualitetin Ronaldo Messi. Me sigurisht Cristiano Ronaldo është idhulli im, gjithmonë e kam pëlqyer edhe kur kam nis, domethënë futbollin, atë kam jam motivuar dhe atë kam shikuar që jam motivuar në televizion. Shikoja gjithmonë çfarë bënte ai aty dhe gjithmonë e bëja, dilja jashtë dhe e bëja me top. Sa vjetë që ke filluar të luash me top në kuptimin e vërtet fjallës, se me top lëmë gjithë në qërë se nisim të ecim? Në moshën 6 vjeqare me babin shkëra që shikoja neshe që më hyri pasionit, dhe më që më hyri në zemër futboli. Shkonit në stadium, apo në televizor që shikonit? Për të shikuar neshe të botrorit, majme neshe par ka kënë Holland, Gjermani, që kam shkuar të shikoja me babin, ka kënë një fortun shumë madhe, edhe ishte, dhe më thonë, 20 minuta larkë, kam shkuar me babin për shikon neshen. Edhe pastaj nisi gjithka... Për kë bëhet tifoz likti? Unë me Gjermanët, sigurisht. Me Gjermanët, sigurisht. Bravo, ke përqy shumë të.